Sali Berisha dhe dhëndri i tij vjojnë kalvarin e gjyqeve për rrëzimin e masave të dhëna ndaj tyre, si dhe rrëzimin e vendimit të sekuestros ndaj 25 pasurive të Jamarbër Maltezit, por pas sukses. Apeli i posaçëm rrëzoi kërkesën e Berishës dhe Maltezit për të konstatuar humbjen e fuqisë së masës së sigurisë së dhëna ndaj tyre. Gjykimi i cili vendosi mospranimin e kërkesës tonë, pavarësisht argumentave që ne kemi paraqitur, janë të dokumentuara, depozitimi i vendimit pas 12 ditëve kur ligji kërkon 40 ditë dhe një vendim i pazbatuar. Ende i cili automatikisht humbet fuqinë e masave, fuqinë e aktit me të cilin janë caktuar masat. Kjo gjykat, e cila pretendon se vendimi është zbatuar, ndërkohë që vendimi ka qenë i pazbardhur, i pa depozituar dhe është depozituar vetëm pas 12 ditës. Më herët gjatë ditës, gjykata e posaçme apelit shpalli të papranueshme kërkesën e SPAK për përjashtimin për konflikt interesi të gjyqtares Ilirian Oldashi, pasi kjo e fundit ka bler një shtëpi në ish-kompleksin Partizani në vitin 2015. Kërkesa e SPAK-ut për përjashtimin e gjyqtares Ilirian Oldashi nuk ka asnjë lloj baze ligjore as logjike, ëh, ky është një presion që i bëjnë gjykatës, e kupton, është vërtet thjesht një presion për gjykatës për të mbuluar të gjitha shkelje procedurale që neve po i dokumentojmë tashmë nëpërmjet këtyre seancave. Pavarësisht vendimit të gjykatave, kjo është një proces, nuk është akt. Ndërkohë, pas konfirmimit, gjyqtarja Ilirian Oldashi lanë fuqi sekuestron preventive mbi pasuritë e Jamarbër Maltezit. Po sot apeli GJK-s lanë fuqi masën e sigurisë për Sali Berishën dhe Jamarbër Maltezin, të cilët kishin kërkuar shuarje të saj.